Mirë se keni ardhur në Ekopolitikë me mua Besart Kadian. Siç e shihni, tema për sot është çfarë prodhohet në Shqipëri. Është një pyetje që bëjnë shumë qytetarë kur shohin të dhënat që qeveria pretendon që kemi rritje ekonomike dhe ndërkohë qytetarët në bashkëbisedimet e tyre të përditshme thonë çfarë prodhohet në Shqipëri. Ata që vinë nga jashtë bëjnë një vëzhgim, një sondazh me sy dhe thonë si ka mundësi që të gjithë janë pa punë ose janë në kafene, ndërkohë që pretendohet që kemi rritje ekonomike apo prodhim. Qeveria ka dhënë shumë vërëndësi pjesës së trajnimit të qytetarëve të rinjve në shkollat profesionale, nga ana tjetër ka diskutuar për rëndësinë që ka turizmi si një mënyrë për të çuar në rritjen e ekonomisë shqiptare. Ndërkohë, dhe është dëgjuar shpesh herë që investimet e huaja direkte janë drejt fundit, paktën për sa i përket tapit dhe Devel Hydropower, dhe nga ana tjetër investimet e huaja direkte nuk ka në Shqipëri. Pra, pyetja është çfarë prodhohet në Shqipëri. Për diskutuar për këtë temë kam të ftuar ekonomist Klodian Muço, i cili do të japi këndvështrimin e tij si këndvështrimi makroekonomik, pra çfarë bën Shqipëria dhe ndoshta çfarë bën vendet e tjera. Klodian, faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit juve. Zotin Flamur Hoxha, i cili që në vitet 90 është sipërmarrës dhe punëson me qindra qytetarë në Shqipëri dhe kryesisht për sa i përket pjesës fasone, ose më mirë ka kaluar në pjesën e prodhimit vetë të produkteve, veshjeve drejt eksportit apo jo. Flamur, faleminderit që pranove ftesën gjithashtu. Dhe Alban Zusi, sipërmarrës gjithashtu dhe me eksperiencë në pjesën e politikë bërjes. Alban, faleminderit që pranove ftesën. Dhe ju jeni drejt eksportit apo jo, në prodhimin tuaj kryesisht? Kam vite që jam në eksport, po këtë vit besoj se do të dyfishojmë eksportet. Dhe ndërkohë po presim zotin Klodian Gërxhani, i cili do të jap një këndvështrim të tij për sa i përket industrisë turizmit. Pa humbur kohë, Klodian dhe pastaj Alban, kushdo që do ta marrë fjalën. Është një lajm i cili nuk është një lajm i mirë për ekonominë shqiptare, paktën sapo është publikuar. Sipas Manivali, i cili është një institucion nga Këshilli i Evropës që merret pikërisht me kontrollin e parave ose pastrimit parave në shtete të ndryshme europiane, po dhe në botë, ku Shqipëria është futur në zonën ngri, pra ka hyrë në dyshimet që në këtë shtet bëhet pastrim parash. Si do ta komentoni këtë event? Nuk është një risi për Shqipërinë, sepse nëse do shikojmë mecurinë e 2 viteve të fundit, nga një anë kemi rënien e euros me gati nga 140 ka kaluar në 121-120. Asnjëri nuk arrin dot që ta shpjegojë nga pikpamje ekonomike sepse po bie pse ndodhi kjo rënje. Pra nga ana ekonomike, si ke mësuar në shkollë, nuk mund ta shpjegosh dot arsyet pse euro është zhvlerësuar. Do të thënë është e pashpjegueshme. Me mekanizma tregu. Janë bërë disa me mekanizma normal tregu. Banka e Shqipërisë ka bërë disa herë ndërhyrje në treg të hapur duke tërhequr euro me jo, tërheqi euro duke hedhur lek, me idenë që po rris pak inflacionin sepse dhe inflacionin e kemi të ulët dhe po heq sa para nga qarkullimi me qëllim që të stabilizonte, le të themi, normën e këmbimit. Përsëri, edhe pse janë hequr, mos gabojmë, diku ke 450 milionë euro, përsëri efektet ishin pothuajse të papërfillshme në këto 2 vjet. Do të thënë ne vazhdojmë përsëri që të kemi normën e këmbimit tek 120-121 lek për 1 euro. Dhe pra nuk e shpjegon dot edhe kjo ndërhyrje e Bankës së Shqipërisë teorikisht do ta çonte. Monetaristët do thoshin të riq euro nga tregu dhe ti do ta stabilizosh, gjë që edhe kjo nuk dha efektet e pritshme. Një aspekt tjetër i rëndësishëm është rritja e likuiditetit jashtë kanaleve bankare. Kjo ndoshta për arsye të kostove që kanë banka, por që është përsëri shumë e pashpjegueshme sepse po rriten. Do të thënë pse është rritur kaq shumë likuiditet. Një aspekt tjetër është sektori i ndërtimit, që nga një anë kemi një rritje të kërkesës që është shumë anemike, qoftë edhe në Tiranë, nga ana tjetër kemi një boom të ofertës, do të thënë ndërtime pafund në Tiranë dhe gjithmonë më tepër kulla, por që këto kulla, do të thënë, është aspekt pozitiv, në fund të fundit që zhvillohet sektori i ndërtimit. Por shqetësimi juaj është që nuk është nga mekanizmat normal të financimit. Kaq shumë, ndërkohë që kërkesa nuk ekziston, apo le të themi kërkesa është relativisht. Le ta lexoj edhe një herë lajmin, Shqipëria rezulton një vetmi shtet evropian së bashku me Islandën që është identifikuar në të ashtu quajtur listë ngritë pastrimit të parave, që janë në monitorim të vazhdueshëm nga Task Forca Financiare e Manival, që është mekanizëm i Këshillit të Evropës. Në këtë listë përfshin jurisdiksionet që kanë mungesa strategjike në parandalimin e pastrimit të parave dhe krimit të organizuar dhe rrezik të lartë, si dhe janë në monitorim të shtuar. Shqipëria kishte dalë nga kjo listë në vitin 2015. Dëgjoj, duket si lajm i keq, por në fakt unë tani që ju e thatë, po e marr si lajm pozitiv.
Po e marr si lajm pozitiv sepse do të thotë që institucionet ndërkombëtare, të cilët kanë për detyrë ta monitorojnë dhe ta luftojnë pastrimin e parave, më në fund e kanë kuptuar që diçka po ndodh në Shqipëri dhe besoj se do të fillojnë ta vënë në fokus dhe besoj se do të jenë edhe më efektiv, le të themi, në alertimin dhe në rizgjimin, do të thoja, edhe të qeverisë shqiptare, edhe të Bankës Shqipërisë, për një shqetësim të cilin ne kemi paktën 2 vjet që e themi. Po të hapësh ato kronikat e emisioneve tua, dhe të emisionet që ne kemi bërë, jo vetëm në këtë televizion, keni bërë dhe konferenca për të kemi thënë me një herë, kemi thënë sapo kemi parë të tendencërëmit, kemi thënë që nuk është një rënje normale. Kemi thënë që kjo nuk ka lidhje me zhvillimin ekonomik. Sepse dikush donte ta shfaqte këtë si një sukses të ekonomisë shqiptare, po forcohet ekonomia dhe po forcohet leku, leku po merr dinjitet. Dikush tjetër thoshte që do ulet kostoja jetesës për popullsinë sepse do ulen çmimet, do importohet me më lirë etj. Ne kemi thënë edhe Flamuri e ka thënë, kemi qenë bashkë biles një herë, që kjo do ta rrëzojë ekonominë dhe kur e kemi thënë ne, ekonomia rritej me 4.2% GDP, sot është me 2.5 apo 2.6% sa ka vajtur GDP-ja. Dhe arsyeja është krejt e thjesht. U godit në shtyllë korrizore ekonomia, u goditën eksportusit, pra u godit ajo që ishte një ndër lokomotivat kryesore të ekonomisë shqiptare, eksportusit, sepse ato sillnin valutën, ato hapnin vende të reja punet, ato mbanin një pjesë mirë të balancit tregtar. Më pas u godit për shkak të rënjes euros, u godit pastaj vërtet trungu, shtylla kryesore e ekonomisë që është prodhimi vendas, sepse prodhuesit vendas pas atij, le të themi gëzimit të parë, se s'po gjej një fjalë tjetër, që patën, sepse duke qenë se importonin disa lëndë të para dhe filluan të importojnë më lirë, menduan se do jenë më konkurrues, prodhuesit vendas, nuk na mbështetën. Fakti është që prodhuesit vendas pa undat, ata që prodhonin për Shqipërinë, themi thanë që edhe importuesit e produkteve. Ka problem, thanë se do na ulet kostoja e lëndëve të para. Krahasuar me eksportuesit që ishit juve. Dhe ku është zoti Gërgjani që turizmi është eksport gjithashtu. Eksportuesit u lanë paksa vetëm në këtë lloj klithmet ndaj rënjes së euros, ndaj rënjes së pashpjegueshme të euros, ndaj rënjes së palogjikshme të euros. Më pas, kur prodhuesit u gjendën edhe ato të ekspozuar përballë produkteve që filluan t'ju hynë nga jashtë më lirë, atëherë u kuptua që gjithë ekonomia do ta vuajë këtë. Por çfarë ndodhi? Ne e kemi shpjeguar që në atë kohë, në kulmin e fluksit të euros nga jashtë, që është periudha e turizmit, periudha e korrik gushtit, euroja zhvlerësoi vetëm me 2 lekë. Pra, kur hynte në një periudhë që hynte 2 fishi normales, euroja zhvlerësoi vetëm me 2 lekë. Dhe ky është zhvlerësim tregut. Ky është vlerësim që i vjen nga mekanizmat e tregut, nga rritja prodhimit, nga rritja... Pa pasur asnjë lloj stimulit të kësaj natyre, pra pa pasur rritje prodhimit, pa pasur rritje të turizmit, pa pasur flukse të jashtëzakonshme, euroja filloi të zhvlerësohet me 3, me 6, me 7, me 10 e pastaj me 15 lekë. Alban, pra ju konfirmoni që ky lajm për sa i përket Manival që Shqipëria hyn tek vendet e shtetet, të vetëm shtetet përveç Islandës që do të monitoruar për sa i përket pastrimit parave, shpjegon rënjen e kursit të këmbimit. Patjetër. Jo është se shpjegon, ai reflekton indicjet që ka marrë ai institucion nga ekonomia shqiptare. Flamur? Besart, unë do të thoja që pavarësisht nga raporti, ne do të jemi duhet që të diskutojmë për atë çfarë ne kemi thënë. Ne këtë kemi parlemruar vite më parë. Nëse referohemi viteve të mëparshme të kanabizimit të vendit, normalisht kjo shumë e madhe parash do hynte në mënyra të ndryshme, siç e përmendi edhe Klodi, në investime, do ndikonte negativisht tek sipërmarrësit, tek eksportuesit, tek realisht ata të cilët prodhojnë dhe mundohen të eksportojnë. U bë viti 3 që euro ka rënë. Ndoshta raporti ka dalë këtë vit dhe çuditërisht
Kjo është edhe një nga arsyet që ne mund t'i trajtojmë sot, ose janë dhe shumë arsyet e tjera të cilet ne diskutojmë në të rrezet të ndryshme që na bëjnë të mendojmë dhe të shohim Shqipërinë si një vend aq i vogël, por edhe aq i madh, aq me shumë probleme, të cilet mbartin vite dhe fatkeqësia më e madhe, sipas mendimit tim, është që nuk ka përgjegjës. Pra, nëse një dhe mjafton të shohësh raportin eksport-import, kuptosh se sa vend konkurrues, sa vend eksportues jemi ne. Dhe mbi këtë dalim si vend i cili në Europë, apo dy vende në Europë, që ka para të krimit, të drogës, që jetojmë mes nesh. Këtu në këtë trujes. A efektuar pastaj tek pjesa e ndërtimit në real estate apo dhe kjo kuptohet cilët janë sipërmarrjet më joshëse që sot pluralizojnë në Shqipëri. Krimi më të lartë. Kjo është çudia. Kliton, para se të vazhdojmë, titulli i emisionit sot është çfarë prodhohet në Shqipëri. Pra dhe ju si përfaqësues i sektorit të turizmit mund të jeni këndvështrimin tuaj. Po e thënë këtë pak më parë, lajmi është që në Shqipëria shfutet e vendi i dytë në Europë, që monitorohet nga Manival, që është i Këshillit të Europës, për sa përket pastrimit të parave. Si do ta komentonit pastaj për të parë këtë pjesë në euro, si ka ndikuar në sektorin tuaj? S'është lajmi mirë, patjetër, është, okay, jemi në media, kjo është lajmi mirë, po që s'është lajmi mirë që jemi për këtë arsye në media. Ky risku i pastrimit parave, i kanabizimit ka qenë prezent, nuk ka nevojë që ta mësojmë nga tuaj. Ndjehet në sektorin tuaj? Patjetër, ka lëvizje kryesisht në hoteleri, në ndërtime, në plerje hotelesh, investime, pa kriter. Çfarë thotë kjo për konkurrencën, pra për një operator që ka vite mundohet? Është shumë e rëndë sepse ka dy probleme. Para njëherë, kryesisht është një injeksion parash kesh që është jashtë kontrollit, jashtë sistemit dhe disniveli pastaj që mund të bëhet edhe në ofertën që jepet, në çmimet që jepen, është e madhe dhe e dyta dhe kualiteti i cilësia profesionale e këtyre njerëzve që investojnë, nuk është se janë njerëzit më të mirë të kësaj industrie. Prishin dhe median e benjat. Është një trend i përkohshëm që ndoshta mos ta gjeneralizojmë, mos ta bëjmë kudo. Atje ku është një trend që do jetë i përkohshëm, unë e shoh përkohshëm. Këta njerëz duan të fusin ato lekë qarkullim dhe do ngelen aty, ndoshta pa në një funksion tjetër, pra që kosa ndoshta dikush do të kërkojë nesër llogari. Nuk do të çojë në përmirësim cilësisë dhe shërbimit në industri. Thjesht dështohet kapaciteti dhe shtuar kapaciteti, por nuk është ai kapaciteti dobishëm që ne kërkojmë të shtohet. Okej, le të shpresojmë që qeveria ta marrë seriozisht, mos kemi këtë problem në të ardhmen dhe euro të shkojë aty ku duhet, Po Klodian, ta bëjmë pyetjen e parë. Pra çfarë prodhohet në Shqipëri? Kush janë ato industritë kryesore me statistikat themi? Në Shqipëri është një vend relativisht i varfër. Sektori që që mban pesh eksportet, janë mineralet e papërpunuar, por le të themi çfarë na ka dhuruar natyra. Pra nxirret dhe eksportohet. Nxirret dhe eksportohet, përgjithsisht i papërpunuar. Drejt Kinës kryesisht apo jo? Drejt Kinës, drejt Spanjës, Spanja është gati 8% e eksporteve shqiptare shkon drejt Spanjës. Spanja është vend tranzit, po është, por kalohet me anë të Spanjës. Spanja konsiderohet një partner kryesor i Shqipërisë. Në këtë aspekt është thjesht si volum, më fal si sasi parash, jo për shumëllojshmëri i eksportesh. Në vend të parë të eksporteve shqiptare janë fasoneria. Ne prodhojmë produkte që kanë si bazë, le të themi, koston shumë të lirë të forcës së punës. Produkte, le të themi, të thjeshta. Në vend të parë për eksport është turizmi. Është 43% e eksportet. Do të jemi saktë. Asnjëherë s'konsiderohet si të eksport. Sa është vlera Kliton teorikisht e turizmit? 1.7 miliard, 1.8 miliard thot euro, thot Banka e Shqipërisë. Ka buzim aty sepse Greqia nxorri një lajm vjet dhe thotë që shqiptarët janë turistët, rendite ndër turistët që shpenzojnë më tepër në Greqi dhe në numrin më të madh të Greqisë. Po kur u analizua, le të themi se çfarë ishin këta shqiptar, u vërej që shqiptarët në të vërtetë nuk ishin shqiptarë të Shqipërisë që shkonin, dhe kalonin pushimet në Greqi, po ishin kryesisht ata janë shqiptarë që çojnë valutën jashtë, ne po flasim tuaj që vinë në Shqipëri. Ne po sjellim 1.8 miliard euro, nuk është pak në GDP-n që e ke 11-12, është gati 20%. Pasnjëherë s'është konsideruar eksport sepse ne duam eksportin të prekshëm. Këtë do thoja, vlera e eksportit në Shqipëri sa është? O fasoneri.
është për 2019 ishte 2.8 miliardë. Vlera totale e eksporteve. Dhe Klitori thotë që pak të 1.8 miliardë e kësaj është turizmi. Nuk llogaritet. Këtu vjen valutë e huaj prej turizmit 1.7-1.8 miliardë euro. Po konsiderohet sepse gjithmonë nga që shërbim duket koncepti klasik i eksporteve duhet jetë diçka produkti i prekshëm, por shërbim janë si ka që sjell valutën brenda dhe teorikisht turizmi është gjithmonë eksport, nuk e themi ne. Besoj se 1.7 është gjitha monedhe huaj, sepse 1.7 turizmi llogaritet edhe restoranti, llogaritet gjithçka, po pjesë e turizmit është edhe. Po pra, po ne nuk konsumojmë euro, ne nuk sjellim euro kur shkojmë në restorant apo kur shkojmë në hotel. Jo, i huaj konsumon me euro kur vetë në restorant. 1.7 miliardë euro ti sjelli vetëm turizmi këtu, 12 miliardë euro kemi gjithë GDP-n. Kështu thot banka? Më duket ka një abuzimte për sa i përket turizmit. Do e konfirmojmë gjatë kohës. Megjithatë është shumë e rëndësishme. Tjetër pra minerale është pjesa kryesore. Fasoneria, këto janë produktet kryesore, pastaj domethënë dhe fason, pra fason 57% fason. Pjesa tjetër kalojmë tek pjesa minerale. Tek mineralet e lëndët e papërpunuara dhe pastaj shumë pak produkte të përpunuara. Dhe kalojmë pastaj pjesën e produkteve bujësore. Bujësore, do me thënë eksportojmë shumë pak drejt Kosovës, kryesisht qëmë një pjesë në Poloni, një pjesë në disa produkte në Vjen, por që në vlerë janë të papërfillshme. Qëpse ne do shikojmë balancën. Kryesisht prodhimi është vetëm për produktet për konsum të brendshëm. Do shikojmë pastaj balancën ndërmjet eksporteve në sektorin bujësor në një periudhë të caktuar kohore dhe importeve përsëri në sektori bujësor është. Okej, dhe e fundit, pyetja fundit, pjesa e industrisë të ndërtimit? Industria e ndërtimit nuk është se eksportojmë shumë produkte. Jo, lere eksportojmë fotetim në mënyrë të menduari, po çfarë prodhohet në Shqipëri? Jo çfarë eksportohet. Çfarë prodhohet? Po, prodhojmë edhe në sektorin produkte, domethënë siç është çimento, siç janë tullat. Okej. Alban, pikërisht te kjo pyetje, pra, qëse qytetarët pyesin çfarë prodhohet në Shqipëri? Minerale, fasoneria, pjesa pastaj e turizmit që u tha pak më parë. Këto janë ato që janë më të dukshme dhe që përgjithsisht tërheqin vëmendjen e studiusve të makroekonomisë. Por në fakt ne kemi goxha diversifikime edhe të eksporteve dhe në sektorin në deg të tjera. Industria e ndërtimit e materialeve të ndërtimit po kthehet në një, ose më mirë le të themi, u kthye në një industri të rëndësishme eksportuese, sepse përsëri rënja e erës dhe vendosja e taksës rrugës kombit ja zhvlerësoi disi atë shkëlqimin, por kjo industri erdhi një moment që fabrikat e tullave, për shembull, 70-80% të produktit e eksportonin. Eksportonin drejt Kosovës, eksportonin drejt Malit Zi, mos gabofsh edhe në Maqedoni. Industria qimentos eksporton deri në Serbi, pothuajse një pjesë e mirë e tregut serb është e mbushur nga qimentoja shqiptare. Mos gabofsha edhe tregu kosovar, po pa diskutim. Po kështu edhe industria e prodhimit qelikut për ndërtim, edhe ajo është goxha eksportuese dhe ishte një moment mos gabofsha në 2018 industria e ndërtimit e materialeve të ndërtimit eksporton mbi 35 milionë euro diçka e tillë. Eksportojmë inerte shumë në Maltëzi. Nuk qënë pesh inertet, por vetëm tullat, vetëm fabrikat e tullave eksportonin mbi 50-60 trailera në ditë përmes Kosovës. Pastaj kemi rritje të bujqësisë në eksporte. Janë frutaperimet që janë rritur kryesisht, por do kishim akoma më tepër në qoftë se ne do kishim edhe të hapura eksportet e produkteve blegtorale, por gjithsesi kanë shënuar një lloj rritjet. Jo një lloj rritje, por një rritje ka mesazhe që më thënë që çimento shkon drejt Libis kryesisht, gjithashtu. Nuk e kam këto lloj informacionit, por di që në Serbi është prezent. Kur them Serbi, pastaj pjesa tjetër është krejt e zënë, le të themi, nga qimentoja jonë. Pastaj ne kemi, pa diskutim, janë tekstilet, këpucët, të cilët shpeshherë quhen fason, po për mua nuk janë më fason, sepse flamuri e din më mirë këtë çështje. Ato tashmë pothuajse po e mbyllin ciklin dhe po kthehen në industrialistë të mirëfillt. Momentin që një biznes del dhe e blen vetë lëndën e parë, blen gjërat, i kombinon, i komponon, thjesht shet simbas porosisë, ai nuk është më fason, ai është një biznes i mirëfillt me cikël të mbyllur. Dhe ne duhet fillojmë ta kuptojmë dhe ta heqim këtë konceptin që kanë disa ekspert, që më ka rastis disa herë dhe të debatojmë të që, në qoftë se ti blen ca lëndë para nga jashtë, atëherë ti e fason. Unë
e kam thënë shpesh herë në për studio, unë kam bler makineri në Angli apo në Gjermani, ku një pjesë e makinerisë, po themi në Angli, një pjesë e makinerisë ka ardhur nga Franca, një pjesë paneli elektrik ka ardhur nga Amerika, diçka ka ardhur nga një vend tjetër, është asembluar në Angli, ai quhet produkt anglez. T'ju jap disa të dhëna, nëse kemi dhe dhëna. Shqipëria është në vendin e 126 në botë si ekonomia më e madhe eksportuese, pra është jo konkurruese, 126 në botë për nivel prodhimi. Gjithashtu në Shqipëri $345 milion janë ato që i tha pak më parë, pjesa e këpucëve dhe pjesa e fasonerisë. Pjesa tjetër është kromi, $171 milion, petroli, pra pjesa që tha pak më parë, $115 milion dhe pjesa e mbetur pastaj janë që thamë pak më parë pjesa e cimentos dhe produkteve ushqimore bujësi. Qartazi partneri kryesor mbetet Italia. Po ka edhe industri të tjera goxha të zhvilluara, ka industri për punim drurit që eksportojnë, ka industri mekanike që po eksportojnë. Pra janë 10 kompani për shumë që janë në sektorin e makineri, prodhojnë komponent për makina, përsëri eksportohet, po në vlera nuk janë. Te kjo pjesë jemi në pjesën e parë të emisionit, sa të kuptojnë se çfarë prodhohet. Jemi mbrapa me eksportet. Andikon në rënjën e prodhimit në Shqipëri fakti që qeveria për shembull ka vënë akcizë lëndëve të pare që përdoren prodhim, si për shembull lëndëve djegëse, ndryshe nga fqinjet, që i ngre koston e prodhimit vendas. E keni ndjerë juve si të tilla absurditete ka sa të duash. I quhen absurditet. Absolutisht, ky është absurditet pa masë, sepse nuk taksohen lëndët e para që përdor industria në asnjë vend botës. Por ne kemi një absurditet tjetër, po themi në sektorin ushqimor, produktet e gatshme në sektorin ushqimor, sallamrat po themi, vinë me taks zero, ndërsa lënda e parë që ne importojmë sallamerit shqiptare, lënda e parë që importojmë mishë e gjithë të tjerat që vinë nga Europa, vinë me taks 10%. Pra, për të prodhuar këtu brenda vendit, ai duhet paguaj taks për lëndët e para dhe duhet konkurroj me një produkt që i vjen nga jashtë me taks zero. Pra, është absurditeti i cili nuk ndryshon kaq shpejt qeveri. Maqedonia për shkak ka hequr taksat, i ka bërë zero për të gjithë lëndët e para. Maqedonia ka hequr për lëndët e para për prodhimin industrial, i ka bërë zero. I ka bërë zero të gjitha taksat. Ndërkohë pra çfarë prodhohet në Shqipëri? Se incentiva shtetërore është në Shqipëri zero, kurse ata kanë taksat zero. Le të themi që shteti dhe biznesi nuk janë partner me njëri tjetrin, nuk shkojnë mirë. Lamur? Unë do të thoja që pothuajse u bën 3 dekada që ne prisnim që eksportues shqiptar të veshjeve dhe të këpucëve të ishin eksportues të mëdhej në tregun e madh evropian. Kam frikë se ndoshta nuk kemi arritur për shumë arsye të marrëm atë që duhet të mirënim. E them këtë pasi duke qenë një vend që mbi 60 apo 70% të eksporteve i kemi me Italinë dhe duke punuar me një treg i cili është lider në tregun e madh global, do të kishim një shifër tjetër të eksporteve shqiptare. Pavarësisht shumës që në dekada gjithmonë eksportuesit e veshjeve dhe këpucëve kanë zënë një vend të rëndësishëm, nëse do përkthej në të paktën në 30 apo 35% të rasteve apo të gjithë sipërmarrjes të kthyer në një produkt final, ne do të kishim një dyfishim të eksporteve shqiptare që nuk është pak për një vend si yni. Për këtë arsye, eksportuesit shqiptarë sot, dhe ka vite që janë jo kompetitiv në kostot e prodhimit. Pra, kemi disa vende partnere që ne ndeshim shpesh në për panajire që kanë kosto lehtësuese për të bërë biznes. Që do të thotë, duke u parë në një strategji të afatgjatë, një shtet, një qeverisje, nëse do mendonte që këtë sektor, i cili është një sektor i lëvizshëm, pra nuk është se prodhon tulla apo lëndë parë duke shfrytzuar minierat apo shfrytzuar burimet natyrore në Shqipëri. Thjesht bashkon lëndën e parë të cilën ne nuk e kemi mundësinë ta marrim në Shqipëri, sepse sot dihet që të gjithë ndërmarrjet prodhuese të tekstilit apo të lëkurës nuk ekzistojnë. Ti bashkoj me një kapacitet prodhues që rëndom të quhet fason, po nuk dua ta shpreh fason sepse nga herë dhe këtu duhet ndalem pak,
jemi bërë, na vjen pak rëndë të diskutojmë, sepse tregu i eksportuesve të Fasonit trajtohet si eksportues apo si sipërmarrës, si shfrytëzojnë krahun e lirë të punës, e tjerë me radhë, që fatkeqësisht, për çfarë thash, apo edhe pak për fajin tonë, si sipërmarrës, nuk kemi arritur që të kemi mundësi që sot të kishim paga dyfishën atyre që ne japim sot punojnësve. Pra, nëse do kishte pasur politika dhe Shqipëria do kishte qenë vendi lider i rajonit, duke pasur kapacitetet, duke pasur në 30 vite në anë të një vendi partner shumë lider në tregun e modës, aktualisht ne sot do të mburreshim. Por, me këtë du të mbyll, mbas 30 vitesh vend konkurues dediku, po i fundit nga konkurenca me vendet e rajonit, ne sot e kemi shumë të vështirë, për shumë arsye që në të mund të trajtojmë më pas, që ka të bëjmë me punonjësit, me mungesën e fuqisë punëtore, me mundësinë e pamjaftueshme financiare, me jo vizionin largpamës të sipërmarrësve shqiptarë, të cilët nuk kanë pasur dhe mundësinë, du ta pranojmë, pra nuk kanë qenë sipërmarrës të pasur nga tregje informale financiare për të investuar, për të konkuruar një treg i cili ka shegu që ekziston. Dhe në mbyllje ndima shtetit ka qenë minimale. Unë e kam theksuar shpesh dhe direkt, sepse më mirë sot të kishim 500 eksportues që mund të eksportonin 300-400 milion euro, lek shqiptar, ose të cilat do përktheheshin në një siguri për tregun e punës, për jetë gjatësinë, edhe pse jo në një treg global që sot unë aktualisht që flas, menaxhoj një ndërmarrje në Itali, pra unë nuk jam më një fason. Okej, do i kthehemi për një pas reklamës. Dhe sot ne mund të kishim dhe një krenari sipërmarrësish, të cilët brendin Medin Albania e trajtojnë gjithë Europën. Krenar. Atëherë, çfarë prodhohet në Shqipëri? Një pyetje që ndoshta e bëni shpesh kudo që të takoni. Të dhënat tregojnë që kryesisht paktën më çfarë ne eksportojmë ka të bëjë me mineralet, me pjesën e naftës, çimento dhe produkte bujësore dhe produkte të veshjeve që ne i themi fason, por ndërkohë po kalojnë në një fazë të re. Do kalojmë pak më pas, pastaj për sa i përket pjesës së shërbimeve në Shqipëri. Reklamë dhe kthehemi në studio më njëherë. Dhe i kthehemi në studio, pra po mundohemi të kuptojmë dhe politikat industriale të qeverisë shqiptare, ku pak më para u tha që të paktën në vendet shinjë siç është Maqedonia, qeveria ka hequr çdo lloj takse për lëndët e para të cilat janë prodhuese. Ndërkohë në një lajm që po lexoja Alban dhe mund të rikthehemi pastaj prapë Kliton për pjesën e turizmit, Italia për shembull për lëndën ndjekëse që u tha pak më parë, paktën për çimenton ta marrim, nuk ka taksa. Ndërkohë që Shqipëria që është vend fqinj dhe është prodhuese ngjashme me Italinë, ka taksa edhe për lëndën ndjekëse. Këto gjëra për shembull dëgjohen, po kush i merr vendimet, pse s'marrin vendimet, pse s'reagohet? Kur kjo gjë është e dukshme që mund të ndihmojë një industri të caktuar. Atëherë, në gjithë botën industritë nuk paguajnë asnjë lloj takset, asnjë lloj akcizet për lëndën ndjekëse. Në gjithë botën energjia elektrike e industrive është më e ulët se sa e qytetarit. Këtu është krejt e kundërta. Pra, në asnjë vend energjia që paguajnë biznesi është më e ulët se sa është gjithmonë më e ulët, por nuk mundet një konsumator që i harxhon 1000 kWh të paguaj një lloj, të paguaj më shtrejt sa që i karikon celularin. Pra më shtrejt se sa një pris që i karikon celularin, është absurde. Do të thanë, qytetari e pagun 9 lek, shumë mirë që e pagun 9 lek, nuk jam për t'ja rritë qytetarit, sepse 1 lek e ka koston prodhimi energjisë elektrike në Shqipëri. Po gjithsesi koncepti është që është e kundërta. Ndërsa konsumatori i madh e ka 14 lek, është e paimagjinueshme. Është e paimagjinueshme. Pra, në gjithë botën, industritë nxiten, ju hiqet çdo lloj takset, sepse industrisë ja merr taksën në fund fare, merr tek ai prodhimi final në një farë mënyrë, e merr tek fakti që industria të prodhoj diçka, tek fakti që industria të punëson njerëz, tek fakti që industria arrin të marrë diçka nga pronat, nga pasuria jote kombëtarit të ta nxjerrë jashtë, të sjellë valutën e huaj, sepse industria do e nxjerrë jashtë, por nëse unë nuk kam mundësi për të qenë. Të punson njerëzit, por edhe nxjerr jashtë. Çfarë bën industria tullave? Merr dhe argjil dhe nxjerr jashtë, e eksporton e çon jashtë. Këtë bën industria tullave. Por në qoftë se ti e rëndon me akcizë, e rëndon me çmime energjiet elektrike, e rëndon me ca gjëra tjera, vjen një moment që ai nuk bëhet më kompetitiv. Dhe de facto është që
ka një lloj rënjet. Pra duhet për aq luhet, për një kamion me tulla 800 euro bën. Rritja ti kostot me 50 euro, doli jashtë tregut ai. Kështu që ne duhet në radhë parë të ndërtojmë disa lloj politikash, një politikë vetme, se s'është disa lloj politikash, një politikë hiqi gjithë taksat industrisë, bëje që të vrapoj sa më fort që t'jetë mundur. Industria është kali që tërheq karrocën e ekonomisë, industria produse, nuk e bëjnë as tregtarët as gjë. Në qoftë se ti don me marrë ca para, merri atij që po sjell nga jashtë, merri atij që po bën thjesht një tregti që edhe pa të jetohet, edhe pa të ecën ekonomia. Por ati që prodhon, ati krijoj gjithë lehtësirat. E para, e dyta, ka nevojë për një analizë të zinxhirit vlerës quhet në gjuhën teknike, për të kuptuar përse cilën industri, ku është bllokuar, ku e ka të grykën e ngushtë një industri e caktuar. Dhe atë grykën e ngushtë duhet ta mbështesësh që të hapet ajo gryka e ngushtë. Po themi, bimët medicinale kam 30 vjetë që i shesin me të njëjtat çmime. Pse? Për një proces sterilizimit. Po hapja atë zot sterilizimit, fali tre sterilizator, falja dikuj atje, bëj publik, futi aksioner, pastaj mbas 7 vitesh shite fare jepi atyre. Sepse për një sterilizim që nuk bëhet, rritet vlera. Rritet vlera me 3 fish dhe njerëzit fillojnë nuk të shesin më bim medicinale me thas 1000 kg, po fillojnë ta shesin me qesën, me paku, me bustinat vogla. Pra, janë disa lloj sektor që ka nevojë për t'i zgjidhur një bottleneck me politika publike, me financime publike, si dush t'i bëje, duke u futur shteti partner me 70% dhe me një strategji daljet pastaj për disa vite, po ti ta bësh të ndodhi kjo histori, në mënyrë që të hapet zinxhiri, sepse pastaj merr me vete të tjerët, hap biznese të tjera, nxit të tjera. Këto dy politika po bëm ne, kaq është. Pra minimalisht heqin akcizat paktën për lëndë djegës apo pjesa e investimit direkte. Investimit direkt, do thoja edhe diçka të tretë që nuk, domethënë kur e thua në Shqipëri duket si herezi e madhe. Mbrojtja disa produkteve. Ne nuk kemi fare mbrojtje. Një zyrtarit më erdhi keq se kisha thënë në një intervistë që kemi një politikë të dyrëve të shtyra. Unë du të sjell një shembull të Slovenisë. Slovenia, kur ka bërë negociatat me Bashkimin Evropian 96-2001 për të hyrë në BE, një ndër pikat e kontratës ka qenë që të gjitha produktet që i bëjnë konkurrencë gorenjës do t'jenë të taksuara me 20%. Dhe për 4 vite të gjitha produktet që i bënin konkurrencë gorenjës ishin 20% të taksuara për të mbrojtur industrinë, për të mos e lejuar për të shkatruar. Neve, para 2 vitesh mos gabofsha, një X funksionar shumë i lartë, publik, që kishte për detyrë të mbrojë bizneset shqiptare, bënte luftë madhe pse ishte penguar një kamion me vezë nga Maqedonia për të hyrë në Shqipëri. Shqipëria prodhon 120% të kapacitetit vezëve, të nevojave që ka tregu vendas për vezë. Eksportojmë, po. Eksportojmë të kategorisë B, sepse për një monitorim të thjesht nuk eksportojmë të kategorisë A, por për të prodhuar, ne prodhojmë gati 120% dhe eksportojmë atë që na tepron. Tani, ne në vend që ta mbrojmë këtë sektor, në vend që të vendosim disa barriera, të vendosim disa kuota për importin, qoftë edhe ndaj vendeve me të cilët kemi marrëveshje, dikush luftonte që të futet ai kamioni, pse është mbajtur ai kamioni peng etj etj. Pra, që janë politika shtetërore janë interesa të përkohshme. Atëherë, Europa 300 milionëshe i ka vendosur Shqipërisë 3 milionëshe kuota për eksportin e açugeve. Mbi 1600 ton açuge do të paguash 25% taks doganore. Ka që keti. Ka që keti. Pse? Sepse do të mbrojë ato prodhuesit sicilian, do të mbrojë ato prodhuesit e Spanjës e tjerë e tjerë. Pa dhe ishte i pasur kujdeset aq shumë dhe për pasur kujdeset për gjitha. Izraeli përdor kuota. Pra gjithë qeverit me dhe organizata botërore tregtisë të lirë ta jep si mundësi. Ta jep si mundësi. Që ti më jep listën Më thuaj në Shqipëri cili produkt mbrohet me kuota. Më thuaj një. Një të vetëm. Politika dyreve të shqyra. Unë mendoj që kjo vjen nga qeveritë e përgjithshme. Unë mendoj që fjala eksportues
nuk kuptohet lartë. Nuk ka një end që të kuptohet çfarë do thotë eksportues. Pastaj Albani pretendon më shumë akoma. Pse? Jo, marr këtë shembull. Jo, unë pretendoj vetëm sa bëjnë të tjerët asgjë, reciprocitet pretendoj unë asgjë më tepër. Si Albin Kurti. Cilët janë bizneset sot që zhvillohen në Shqipëri nga hiçi? Ata bizneset që janë të varura nga buxheti i shtetit, që nuk marrin riskun të eksportojnë një produkt që është i pambrojtur. Ata janë biznesmen apo jo? Finale. Po. Atë nuk jo, po të shohësh top listën e bizneseve që gjendet në Shqipëri. Po marrin parat tona. Sakt. Po. Kjo është baza e gjithë kësaj tryeze që ne mund të diskutojmë. Dhe të mendosh që nesër të bësh të mundur që të mbrosh një produkt, kjo është diçka absurde, të flasësh për alien, për njëri që se kupton. Kiton, të dëgjojmë ndoshta edhe këndvështrimin e industrisë suaj. Pra, u tha pak më parë që qeveria të paktën disa prej akcizave të lëndës djegëse apo pjesën e inputeve nuk e ndihmon industrinë prodhuese. Rastin tuaj ka bërë disa hapa që kanë qenë avantazhe apo jo? Një nga hapat kryesore ishte ulja të TVSH në turizëm, edhe mendoj se ishte edhe një sinjal që... Pra nga 20% në 6%. Mendoj që ishte një sinjal që përcolli mesazhin që u kuptua potenciali i këtij sektori. Duke dëgjuar diskutimin e kolegëve, mendoj që është interesante të diskutohet mbi eksportet shqiptare, sepse dihen vështirësitë e tyre për të çarë në tregun evropian, standardet që duhet të plotësojnë, limitet që ne kemi. Turizmi hyn në një nga, le të themi, 3-4 burimet natyrore që Shqipëria i ka, le të themi, ka falë natyra, sepse është tjetër gjë të bësh biznes në turizëm, apo në Krom, ku kemi qenë njëre një kohë eksportuesit e famshëm të Kromit, tret në botë, apo në burime hidrike, diçka në bujësi ka potencial, pavarësisht se bujësia është e prapambetur, edhe tjetër gjë të krijosh një fabrik, kujtun, çimento e të qash, sepse çimento e bën çdo kush. Kështu që e kuptoj vështirësinë apo fasonerie po ashtu. Por ajo që unë mendoj që ka rëndësi shumë të kuptohet është që, duke qenë edhe përfaqësuesi i këtij sektori, mendoj që edhe ndërmjet nesh duhet kuptuar shumë kjo, ajo që edhe ndërhyrja që bëra aq parë, që turizmi është një pothuajse sektori vetëm që ka efekte sekondare, pra nuk çdo gjë që shkon fillon dhe mbaron brenda tij. Për shembull, përveç faktit që ne sjellim valutë huaj në vend, që është aq e nevojshme për të ulur edhe borxhin, po edhe për të injektuar më shumë investime, ne sjellim treg këtu. Pra, pse du të diskutojmë kaq gjatë, le të themi, për sikletet që një fermer që prodhon domate ka për të çarë, a ka shans të çajë ndoshta për të çuar domatet e veta në Itali. Ndërkohë ne sjellim njerëz më shumë dhe do hajmë më shumë. Tu huaj perëndimor këtu, dyfishojmë popullsinë vendase dhe ty të kursejmë transportin, një djallë me standarde që do të kaloni për të vajtur deri në Itali, sepse ai do jajtë. Pavarësisht edhe ne do kemi standardet e brendshme, por të paktën nuk kemi ato filtrat që si jemi komuniteti evropian, pastaj kemi këto limite, pastaj këtu është kvotat e limituar, proteksionizmi, shumë gjëra që bien të tëra. I gjithë ky treg, qofse ne do mendojmë që shumë nga këto prodhime, ndoshta do t'i fokusojmë edhe për këtë treg turistësh që vjen në Shqipëri, sepse, s'po i besoj që janë 6 milion, sepse ka dhe shqiptarë në to, po pavarësisht ata që hynë, patjetër dhe shqiptarë, po t'jenë konsumojnë. Pra, jetojnë në Gjermani, po kur vinë këtu në atë kohën e verës, do konsumojnë më shumë. Do blejnë në supermarket, apo në fruta perimet. Kështu që, qofse ne lidhim, sidomos bujqësinë, pra atë që themi agroturizmi, dhe ato që prodhojmë, mos ta mendojmë patjetër ta çojmë se s'bën në Gjermani. Po ta mendojmë që të lidhim Bregdetin, që kemi në tërë vijën bregdetare, me pjesën mbrapa, që të kemi fabrika Reçelit, kemi fabrika, prodhohet mjalti, prodhohet gjalpi, prodhohet gjithçka, ja ku është tregu? Dhe nuk është treg që është një muaj, për fat të mirë tash i ka filluar televizit. Po ju jeni një industri e cila është dinamike dhe jeni konkurruese, të paktën keni filluar të investoni, keni përsidhni dhe turistë tuaj. Shteti nga ana tjetër ose politikat shtetërore, përveç TVSH-s, që ka bërë nga 20% në 6%, ka qenë prezent për ju, ka ndihmuar? Shiko, unë mendoj se në situatën që jemi paka shumë, po edhe në këto vite që kemi kaluar, ne si biznesmen duhet mendojmë me një plan B. Zërë se shteti nuk ekziston. Zërë se shteti ekziston. Po të rrim tërkon të falim me shteti. Kjo është plani A. Okej, me caktuar ndoshta do kalojmë në plan A. Po gjithsesi një plan B duhet të jetë, se qofse patjetër gjithmonë do të rrokasëm në shtetit. E zëm sikur shteti ekziston. Çfarë do bëni? Po flasim atëherë planin A që se pas kemi bërë. Sepse do ta bëjmë. Qofse ne trokasim te dera njëri tjetrit, çfarë keni nevojë? Sa turist pret? Një hotel që pret 500 veta në një natë, nuk është pak apo jo? Dhe qofse janë 10 të tillë, vajtën 5000 veta. Tash sa kohë të rrinë ata persona? Pse do ta marrësh ti Reçelin në Maqedoni, peshkun në Itali, apo në Greqi,
Kujdu, gjarpin kujdim se ku. Ndërkohë, ne kishim një emision në Kleton javën e kaluar, falë që ndërpres, ku diskutuan për pjesën e menaxhimit të mbetjeve. Dhe shihet si një industri më vete, si diçka që i përket vetëm Ministrisë së Mjedisit, por ndërkohë, ajo papastërtia, ajo pislëk ta quajmë, ndikon direkt edhe në turizëm. Dhe janë aq të lidhura gjëra dhe po mundohem ta kuptoj pak nëse se shoh industri të ndryshme situatën ekonomike në Shqipëri. Dhe ju po thoni që plani B është ose qeveria ju ndihmon, por kryesisht me taksa apo jo, ose me strategji. Patjetër qeveria ka një rol të rëndësishëm këtë sepse është rregullator. Pra ka rol të rëndësishëm për të luftuar ose për të ndihmuar për të ulur informalitetin, sepse nuk është e lehtë të çash në një treg ku krahasohesh kollaj, pra ti krahasohesh me vendet fqinj, si në Bregdet, po edhe në paketa turistike që kemi rajonale, pra ai thotë pse të sjell në Shqipëri nëse bileta avionit më kushton 500 euro, edhe plus 500 euro për paketa vajti 1000 euro, ndërkohë që në Maqedoni bën 400 euro paketa dhe 200 euro bileta avionit është 600. Pse të sjell në Shqipëri kur pak a shumë Ballkan është e qunë, i bie shkurt. Po isha në Ballkan, nuk isha në Maqedoni. Isha në Ballkan, ju jeni në atë listën atyre vendeve të vogla që po pash njëra, ndoshta i kanë parë të gjitha, nuk është Paris, nuk është destinacion A quhen turizëm. Nuk kemi të destinacionet ta, madje nuk kemi as destinacionet bënë. Fut një gjysmë ditë ai futet edhe në Shqipëri. Po e shikon ha një drek edhe kaq edhe pra edhe mendon sa mirë bëra që kjo është për sa i përket le të themi uljes së informalitetit, ndihmës së liberalizimit të tregut te pjesa le të themi e aeroporteve. Pra ne na duhet se s'bën një aeroporti dytë të liberalizohet tregu i aeroporteve. Na duhet të ngrim standardet. Tajtë standardet. Krau i punës, të rinë që po na ikin. Janë shumë gjëra që në një diskutim që bën të paktën qytetarët në ndërsi prapë mbetemi që këtu nuk prodhohet gjë sepse këtu paguhet shumë pak. Pa praktikisht punëtori shqiptar paguhet pak, nuk kam arsye pse të punoj shumë, nuk kam arsye pse të kualifikohem, se gjithsesi rrogun do e kem të ulët. Është e vërtetë. Kush do ta hapi këtë diskutim? Është temë e madhe. Është e madhe, po është aq e prekshme. Okej. Paguam pak dhe sa punoj. Kjo është. Nuk e di, më jep një përgjigje se unë e bëra një koment dhe unë e dishoqja pas asaj. Mendoj që në Shqipëri për vetë faktin që si ka një diskutim flamur të dyfishojmë pagët. Okej, kjo është një edhe këtë mund ta Se qishin, falë. Dyfishohet me ligj. Po pse mos i trefishojmë? Është përmirë, shkresi tuaj po qesh, të dyfishojmë pagët që ne. Është bë mirë. Se qeshin në spekulacion akoma. Në tregun e punës. Kush e vendos dyfishimin? Tregu apo politika? Të dyfishohet. Politika po. Në tregun e punës, paga fitohet. Paga fitohet. Jo jepet. Okej. Nuk është e drejtë. Kjo nuk në Shqipëri nuk ekziston një koncept i tillë. Ç'ndodh? Unë mendoj që besoj jemi të gjithë dakord që marrëdhënia e shpërblimit për punën që bën është një marrëdhënie që çdo sipërmarrës për atë që ti jep, mendoj që nuk është nuk gabon ai shumë. Nuk ka pengesë për ta paguar edhe me dy fishën sa që thoni ju. Por ç'ndodh? Sidomos në vitet e fundit që ndoshta është një temë në vete, pjesa e shkollimit, ne në Shqipëri kemi të gjithë rinin të shkolluar. Po. Dhe një shkolluar mendon si në ushtri, një general që nuk mund të bëjë ushtarin. Është një fjali e përgjithshme, të gjithë rinit të shkolluar. Nuk kemi të gjithë rinit të shkolluar. Të shkolluar me diploma flas. Me diploma po. Të diplomuar. Të diplomuar. Ne kemi de jure, po jo de facto. Ndoshta i bëra edhe me arsim të lartë, edhe me arsim të lartë. I bëra edhe de facto. Dhe në këtë rast, ata që duan të punësohen, pretendojnë nga një status të cilin nuk e kanë. Dhe kjo sjell një diskotancë e cila nuk arrin dot ta menaxhosh. Unë sot ju them, po besoj gjithë, nuk po flasim për një punës të thjeshtë. Jam i sigurt që sot ka një mangësi të theksuar të rive që mund të punësohen në tregun e menaxhimit. Sepse vetveti në 30 vite shumë sipërmarrës janë zhvilluar dhe kanë nevojë të bëjnë dhe diversifikojnë portofolin e tyre në shumë aktivitete ndryshme, në turizëm apo në fushë tjetër. Dhe sot ti nuk mund të gjesh një menaxher që do kishte shumë dëshirë të ishte shqiptar, i ri, i shkolluar të ishte, që mund ta bënte një punë të tillë dhe detyron shumë ndërmarrje, shumë aktivitete të marrë nga jashtë. Sepse ka një kulturë, ka një nevojë për punën. Qytetarët thonë që na ndjekin, thonë, ç'është kjo që merrni nga jashtë? Këtu njerëzit kemi rinë të shkëlqyer, njerëz pa punë ju merrni nga jashtë. Absolutisht, po. Pa punë gjithë ditën në Facebook. Ky është koncepti sot. Jo, do të dal te kjo sepse nuk do t'ja përgjithësoj. Por mendoj që për shumë arsye që për mendimin tim ishte i padrejtë mundësia e të dhënit të diplomimit të gjithë rinisë, pa një kriter, kjo ka qenë për mua një gabim.
Dhe sot, në të pjesë kur, të paktën mosha ime në atë sistem përgatiste shumë punonjës të zonës teknika, apo pjesë e cila ishin pjesë e asaj që nevojitet sot. Kurse sot kemi shumë të diplomuar, por jo të aftë për tregun e punës. Dhe për këtë arsye, mendoj që po një dyfishimi pagës, pse mos bëhet? Nështë do të flas pak më gjatë të kjo, por që të dyfishimi pagës, unë jam i asaj që nëse do kishtim pasur mundësinë sipërmarrja në gjithë fushave që të performonte apo të kishte mundësi për të zhvilluar si zhvillohet në perëndim, absolutisht unë kam ndoshta dalë kundër interesave të sipërmarrjes, por absolutisht paga duhet ishte rritur. Dhe të jetë bindur që kjo vjen nga kërkesa jonë për të futur dhe për të pretenduar. Nuk kemi Shqipëria e botës tretë. Pra, do të themi diçka tjetër që nëse sot një produkt ne eksportojmë, duhet mendojmë që ky produkt nuk ekziston më në vendet e rajonit, siç është Bullgaria, Rumania që kanë hyrë para 10 vitesh në Bashkimin Evropian. Dhe do të luftojmë me njëri tjetrin, sepse ky është një defekt shumë i madh i yni, që nuk bëhemi gjithë bashkë, që këtë produkt do ta shtojmë me 50% vlerë shtuar në treg. Ka që tha Albani pak më parë politika shtetërore. Ne arrijmë që të shtojmë pagat, sepse ti bindur se nëse një punonjës sot merr 50.000 apo 60, është qasje tjetër flamur. Është dyfishimi pagës si çon këtu apo është çorja e rendimenti? Të besojmë tek produkti ynë dhe mos i bëjmë konkurrencë njëri tjetrit, siç do të rëndon që zotëria e bën me kaq, unë ta bëj pak më pak. Kuptoj. Dhe bim viktim e një tregu i cili mund ta vazhdoj. Vazhdoj, po jemi më shumë kohë njëri tjetrit se është temë interesante. Atëherë. Ne në fakt i kemi dyfishuar pagat. Në çfarë mënyrë? Në mënyrën që ai punonjës që vlen, ai merr dy fishin e një punonjësi tjetër që kanë krah. Okej. Unë në ndërmarrjen time... Nuk kam pagën gjithë njësoj. Absolutisht. Unë në ndërmarrjen time kam gjysmën e punojësve që marrin dy fishin e kolegëve tyre. Si dhe Klodian? Që marrin e përcakton tregu, nuk e përcakton ligj. Ky është ekuacioni i drejtë. Pra ne kemi dyfishuar rrogat, po i kemi dyfishuar për ato që vlen, për ato që japin rendiment. Unë nuk mund t'ja dyfishoj dikuj që më thot më merr aman thot se s'kam buk për të ngrënë dhe nuk jep rendiment. Ndërkohë politika thotë që në shtet të dyfishojnë për gjithë, pavarësisht rendimentit. Atëherë ai shtetari dhe ai politikani, se e kam dëgjuar një politikan, keni qenë bashkë në një debat, ati po ja japun qelësat e fabrikës, të vi nesër, t'i bëj 4 fish rrogat, jo 2 fish, po t'i bëj 4, të mjapi mu 30% të fitimit që nxjerrun sot, që unë trim në punën time, edhe leta marri biznesin tim, leta gëzoj qysh nesër. Pra ti thua, leta ti ka të fishoj rrogat dhe vetëm mjapi 30% që ne mjapi 30% asaj që unë fitoj sot, që unë 3 qetet merre me ca gjëra tjera të mijat, dhe gjithë 70% që tjetër ta fitoj ai dhe ti 4 fishoj rrogat, jo 2. Po 4 t'i bëj. Ka që sigurt që s'bëhet. Po nuk ndodh. Po ti kujton një gjë, unë kam një debat, vetëm një sekond. Unë kam një debat me pjesëtar familjes time që janë në menaxhim të kompanisë, të cilët po më kërkojnë që të rris pagat e një grupi të caktuar të punojësve brenda ndërmarrjes, dhe unë nuk është se jam kundra, por them më tregoni ca. Nuk do ta bësh televizor. Jo, po e them unë, por them t'i rrisim pagat për të vendosur disa kritere performancet që këto njerëz këtë pagë të rritur ta marrin përkundrejt disa treguesve që duhet të arrijnë. Pse ma kërkojnë rritjen e pagës? Sepse ato e ndjejnë që ne duhet t'i stimulojmë njerëzit, duhet t'ju arrisim pagat. Pra ne nuk po presim... Vjen natyrshëm biznes apo jo? Vjen natyrshëm, pra ne nuk presim që t'na e kërkoj rritjen e pagës një punojës i mirë. E bëjmë vetë. Dhe në qoftë se më ka ndodhur që mos iki. Dhe në qoftë se më ka ndodhur ndonjëherë, i kam kërkuar falje, që kam qenë i pavëmendshëm ndaj atij punojësit, i kam bërë rritjen e pagës dhe sot punojësit tanë marrin edhe 2 fishin ndoshta ata asaj me të cilën e kanë filluar punën tek ne. Dhe unë thash, ne pagat i kemi dyfishuar, po i kemi dyfishuar për njerëzit që vlen, për ato që japin performancë, për ato që i jep 1 dhe të prodhon 2. Po për ato që i jep 1 dhe të prodhon 1.1 çfarë pagë do rrisësh ti? Vazhdojmë debatin, po. Ka diçka interesante. Po të marrim Maqedoninë, për shembull Maqedonia deri para disa vitesh pagat i kishte pak a shumë të ngjashme me tona. Sot Maqedonia i ka gati 50% më lart pagat. Se i ka shumë e thjesht. Maqedonia aktualisht harxhon 6% të GDP-s e harxhon për arsimin. Investon më tepër në arsim me idenë për të rritur cilësinë e punëtorëve. Aspekti i parë. Aspekti i dytë është Serbia. Serbia ka paguar një ndër kompani që tashmë ka ardhur në Shqipëri e paguante deri në 7.000 euro për çdo punëtor, për çdo të punësuar. Serbia doli në 2018, doli si vendi parë në botë për marrjen e investime greenfield,
do me thëmë në raport me popullsinë që ka, apo kishte marrë gati 12 herë më tepër se sa kapacitetet e një shteti normal investimet huaja. Këto investimet huaja, këto investime greenfield, duke zënë vendin e parë në botë, do me thëmë përsëri për hapjen e vendeve të punës, nga investimet e huaja gjithmonë në raport me popullsinë, çfarë bëjnë? Do me thënë hapen vendet të punës, rritet kërkesa për punëtor, bie papunësia dhe automatikisht rrogat i rrit tregu pastaj. Kjo kompania që tashmë që ka hapur 5 fabrika në Serbi dhe tashmë ka ardhur në Shqipëri, një ndër fabrikat që mbyllin në Serbi, le të themi, dhe ka transferuar një pjesë të punës në Shqipëri, ka ardhur me faktin se, do me thënë, në atë fabrikë ishte gati 350 punëtorë që her pas here, do me thënë, kishin produktivitet të ullët, kërkonin raporte mjekësore her pas here, le të themi që nuk ishin shumë efiqente në punë, kështu që automatikisht mbylli atë fabrik, hapi një fabrik tjetër me 1000 punëtorë të tjerë dhe një pjesë të punëtorëve, le të themi, një pjesë të punëtorëve i la në shtëpi dhe një pjesë i transferoi në Shqipëri dhe zgjodhi disa të tjerë për fabrikën tjetër. Do me të morali kush është? Rrogat nuk i përcakton dot me ligj, sepse nuk rriten në mënyrë, sepse kemi produktivitet të ulët. Kosto për njësi në Shqipëri është ndër më të larta në rajon. Qytetari thotë ç'po duam më gjithë argumente, fal Klodi, ç'po duam më gjithë argumente. Unë kam 300.000 lekë rrogo, me çfarë me 300.000 lekë do jetoj unë? Ore, jam shumë dakord. Po bëj atë që bën kolegu jot më zotëri, se këtë i them unë, këtë ju them atyre. Ti sa merr ti 300, po ky tjetër që merr 600. Bëj ti siç bën edhe ai. Puno siç punon ai. E thotë punoj shumë. Në shqiptarët punojnë shumë. Okej. Që si matet, unë mendoj që te industria juaj gjithmonë akuzohet që ju paguani pak. Për shembull kamarierët paguan shumë pak. Kur ne kemi filluar, në 260.000 lekë. Çoja një kamarier të mirë se pos ja dha 1 milion lekë rrogën. Por kur ne kemi filluar biznesin. Pa mendoj që po të rritet paga 1 milion lekë vetëm kur ai është kamarier i mirë. Patjetër, po kamarieri se ka duhet ta ketë rrogën 1 milion lekë fillimi. Ë? S'do ta ketë 1 milion lekë të filloj. Nuk e kanë krahasi tash, mos të teprojmë sa gjëra se nuk ka sens. Po çfarë të keqe ka? Jo, s'ka asnjë të keqe, problemi është ajo që po diskutojmë është që një shembull se ti mund t'ia japësh edhe 2 milion, po që sa i jep 4. Po pra, një shembull është tregu ajo që përcakton rrogën dhe ne insistojmë të këtë pjesë. Qofse kalim reklamat që ta fjalën më një herë. Vetëm fjali do të thoja, qofse ne do ishim me çtuhet politika do të dyfishojmë, duhet dyfishuar rroga. Pra qofse ne pas kemi paguar gjysmën e asaj çka vlen dikush, do të kishim dyfishin e fitimit. Nuk rezulton që kompanitë shqiptare kanë fitim të dyfishuar, rezulton që janë të lodhur në farë mënyrë. Pula vezën po veza pulën, pra do të rrisim pagat po të rritet ekonomia, po të rritet ekonomia pa të rriten pagat. Reklama. Rikthehemi në ekopolitik, pra diskutimi është se çfarë mund të bëhet për të rritur produktivitetin e kompanive shqiptare, politikat industriale të shtetit shqiptar, të paktën krahasohet me vende të tjera të rajonit si Maqedonia, nëse do të ulit taksat apo jo, por një diskutim tjetër është se çfarë mund të bëhet me pagat dhe me rritjen e produktivitetit punonjësve shqiptar. Kliton të ndala pak më parë për pjesën e industrisë së turizmit të paktën. Dhe akuza që bëra është ju paguani pak. Nuk besoj se ne paguajmë pak, nuk do ta kaloj topin diku tjetër se s'është mirë, por që nuk më pëlqen. Sa për një shembull, kur kemi filluar biznesin 15 vjet para, kemi gjetur rroga 150.000 lekë. Në turizëm sot ato punonjës që janë rritur me ne marrin pothuajse 8-9 fish, 10 fish të asaj rroge. Dhe nuk është 2 fishim rroge, po është 8 fishim rroge brenda 10 vitesh kur kanë qëndruar në njëjtin kompani. Ka një ritëm goxha të mirë. Pa urdhër nga kush? Pa urdhër nga politika. Dhe veç asaj që tregu e përcakton gjën dhe punonjësi si çdo kusht tjetër ka një vlerë. Qofse nuk e ke atë vlerë, qofse ti nuk i jep mbi rrogën tënde, nuk të pagon njëri sepse ti ankohesh ose kërcënon se do ikësh në Gjermani, po ikë edhe në Gjermani, s'është problem. Problemi është që ne duhet kuptojmë, duhet kualifikohemi në fillim fare. Pra, qofse ne rritemi së bashku, ai i ri që ankohet ose rrin Facebook të zotëria, apo rrin kafene dhe gjykon të tjerët, fillon dhe mëson 2-3 gjuhë dhe kupton që turizmi ja vlen të investosh, po të kesh 2-3 gjuhë tuaja. Dhe mëson ndoshta një shkollë që s'po e kemi një shkollë të lartë turizmi, po të paktën fillon ato shkolla që janë. Edhe dikuj kurs, atëherë mund të pretendosh patjetër, mund të pretendosh ai rrok. Do marrësh një eksperiencë. Po kur vjen nga hiçi, kur nuk di se nuk di edhe shqipen, po leje anglishtën, çfarë do bësh në turizëm pa një gjuhë tuaj? Po, ky diskutimi që edhe në industrinë e turizmit po vinë shumë punonjës të huaj, pra nga Azia që është fakt. Në plazhet e Durrësit kanë ardhur nga Serbia, nga Maqedonia i kanë marrë. Punonjës nga Maqedonia, sepse kanë dhe shkollat e tyre të larta të turizmit dhe ne nuk e kemi shkollë të tillë. Dhe vjen për pagat që ju ofroni, pra se diskutimi është i njëjtë. Pagat them se janë aty, atë që do marrë atje do marrë edhe këtu, nuk janë pagat të egzageruar, përveç shefave të kuzhinës, le të themi që okay, dhe ata janë është pak tregu, gjithmonë është tregu ai që përcakton. Tash nëse ti do pretendosh tërkohën të rrish 10 vjet kamarier, 10 vjet rrogë kamarier.
me mundësinë për të ardhur punonjës të huaj në Jo, Shqipëri? unë s'jam fare i kënaqur me atë pjesë, mua më dhimbë se Si e kënaqur? fare s'jam i kënaqur. S'kam pse ta marr një tuaj kur shoh të rinj që rrin kafeneve. Turizmi ka shumë nevojë për energji të reja, për gjaktëri, sepse është industri e tillë, do pozitivitet, do energji. Kuptoj. Ky brez i ri du ta gjejë veten shumë kollaj në turizëm, sepse ndoshta nuk ka nevojë të jetë patjetër menaxher i përgjithshëm i një hoteli me 5 hyje, por mund ta fillojë shkallë, derisa të vjen atë stat. Po e fillon dhe me një gjutuaj, me një shkollë të lartë, e fillon me pak kualifikim dhe të fillon integrohesh. Sa punonjës keni që janë larguar, keni? Ja shtetit, po marrim rastin tim personal, është një punonjës e vetëm që ka ikë Gjermani. Tjerë. Alban? Në fakt, ne kemi lëvizjet vogla kemi që shkojnë kryesisht sezonalisht, o shkojnë në Greqi, ose shkojnë punojnë turizëm në periudhën e verës. Përgjithsisht kemi stabilitet në fakt në punonjës, por nuk do e shifja me negativitet, sidomos për pjesën e industrisë, marrjen e punonjësve të huaj. Okej. Sepse marrja e punonjësve të huaj, kur ajo të jetë e levërdishme, natyrshëm, do na bëjë që ne të rrisim 2 fish, po themi, apo 50% të rrisim prodhimin. Rritja e prodhimit automatikisht... Sepse janë më produktiv, thua? Po, jo thjesht sepse janë më produktiv, por sepse do kesh ca njerëz më tepër. Okej. Duke prodhuar më tepër, automatikisht dhe duke mbajtur pothuajse të njëjtin nivel të kostove të përgjithshme, automatikisht në qoftë se ti rrit me 50% prodhimin, atëherë kostot e përgjithshme të zbresin edhe ato me 30-40%. Dhe ti, edhe sikur të mos fitosh asgjë në koston e drejtë për drejtë të punëtorit, madje edhe sikur të kushtoj pak më shtrejt, fakti që ti ul koston e përgjithshme përsëri del me fitim. Fakti që ti, edhe sikur këto të barazohen me njëra tjetrën, pra ajo çfarë ti do humbasësh duke paguar pak më shtrejt këto punëtorët e huaj me ato që farë fiton nga ulja e kostos përgjithshme, ti fiton përsëri sepse duke shitur 50% të njësive më tepër. Fiton sepse fiton klientelën. Pra, unë nuk e shoh madje quaj arritje dhe do të thoja që duhen stimuluar ato ndërmarrje industriale, të cilët do të fillojnë të rrisin, do të thoja në thojza, të rrisin tregun e punës duke punësuar të huaj, sepse në fakt nuk do të bëjnë gjë tjetër veç se do rrisin produktivitetin, do rrisin të ardhurat për ekonominë. Po pse njerëzit i kanë penguar ato për të rritur, unë kam ide se është tregu, po prodhove, ku do shesësh? Po i kemi më burr tregje. Qofse ka ngelur te krau punës, puna, domethënë duket pak e çuditshme. S'po rritemi dot. Është shumë e vështirë për gjetë njerëz të ri për punuar. Për gjetur njerëz për punuar? Neve nga takon që të bënë pa mundurën që të mbajmë punonjësit që kemi, mundësisht dhe të shtojmë duke bërë të pa mundurën... Sa punësuar keni ju, Flamur? Rreth 200. 200 punësuar? Po. Gjithë janë shqiptar, kuptohet? Shqiptar. Dhe pyetja kryesore është, ju do të doni të shkonit më shumë dhe s'mundeni se s'keni forcë punëtore, e keni vështirë gjeni forcë punëtore, të kualifikuar, dhe ky është shqetësimi kryesor, pra, që po përmendet edhe këtu. Unë dua ta flas në përgjithësi, nuk dua ta marr në aspektin individual. Dhe për këtë arsye mendoj që nëse do bëjmë bashk të gjithë faktorët për çfarë folëm më parë, për çfarë i takon shtetit. Po. Të ul kostot, të ul çmimet, të cilat energjisë elektrike, taksat, detyrimet, mundësisht për të na stimuluar ne që ne le të na japi pak ndihmë. 30% shteti, se nuk mund të kërkosh nga shteti gjithçka. Jo ndihmë, po të na heqi barrën që nuk e kanë konkurrentët tanë. Këtë e quajmë ndihmën. Se ne jemi shumë modest kërkoj e quajmë ndihmë. Flamur, e di pse po ta them, pse po ta bëj këtë ndërhyrje, sepse kam një shokun tim që thotë, "Ore kur biznesmen thonë na ndihmoni, tek njerëzit krijon një lloj irritimit." Kjo është vërtet, unë shpreh gabim. Ky fiton lek, don edhe të ndihmohet. Ne duhet t'ia kërkojmë. Jo, mor, ne nuk duam të na ndihmojë njëri se jemi shumë mirë në punën tonë. Problemi është që nëse qytetarët, politika, të gjithë presin nga ne që ne ta çojmë përpara ekonominë, që ne të hapim vende punët, duhet që minimalisht na vënë në të njëjtën pozitë konkurrencët me atë ndodhi me qumshtin e përpunimin e qumshit. Pastaj le të na i vënë taksat sa duan, ne do vazhdojmë jetojmë. Por nëse duan që ne të tërheqim ofert karrocën, atëherë na vënë pozitë barabartë me italianin edhe me gjermanin. Duke parë se sa të aftë kemi qenë ne për detyruar të bëhet diçka e tillë, unë atash jarri them ndim. Pra kjo është për ta lexuar, ta lexojnë ata siç duhet këtë fjalë. Ajo është ndim që ti të punosh më fort. Pse thash pse shpreh ndim? Më kupton se ka një vjushmëri. Pse thash ndim? Pra ne thash të bëjmë bashk kërkesën që shteti të këmbgul dhe
ta detyrojmë mundësisht që të bëj këtë që ne kemi kërkuar. E dyta, është një marrëdhënie e jona mes njëri tjetrit. Ne duhet mendojmë dhe duhet si europian i vitit 2020 që produktet tona nuk mund të kenë një çmim 50% më të lirë se pjesa tjetër e rajonit. Dhe nëse bëhemi bashkë të gjithë sipërmarrësit dhe nxjerrim një produkt që ka çmim tavan, pastaj është blerësi që zgjedh cilin pëlqen, atëherë ne rrisim me 50% çmimet. Në ana tjetër, e kemi të detyrueshme të rrisim pagat, shpërblimet për punën që punonësit bëjnë, që të bëjmë të mundur që ata punonjës apo edhe ata të tjerë që mund të vinë nesër, mos të detyrohen të emigrojnë, sepse do jap një rast emigrimi, që një punonjës imi iku në një vend në Italinë e Jugut, neti një vit e gjysmë, krye familjar me 2 fëmijë, la familjen këtu, e mori familjen pas 6 muajsh dhe u kthye prapë në ndërmarrje ku punon. Edhe një vajti dhe u kthye prapë aty ku ishte. Sa unë atje sa punoja tha orar pa orar tha. Se kishte një shtëpi sa më thonë afër ndërmarrjes edhe diel shtunë 8 darkës, 10 darkës. Po çfarë paguaja shpenzime, çfarë merja dilja me të mijat, tha, unë tha me të mijat, tha, më mirë jam në Shqipëri, tha, dhe ndoshta do më ketë mundësi kompania të më arrisi pagën dhe mos të rri me stresin që po më largon nga puna dhe ku do shkosh, se kush e ka provuar emigrimin, me s'ka të rrugëve në emigrim do thotë të shkosh të flesh poshtë urës, kështu e di unë këtë fjalë. Dhe nuk është e thjeshtë sot të emigrosh dhe të jesh këtu hyn fjala pak e rëndë, sklav, i një pune që je detyruar ta bësh me të gjitha kushtet që ekziston. Si shpjegohet që punonjësit shqiptarë të gjithë 7% pak tregohet që duan të largohen? Sepse ndoshta nuk kanë arritur dhe ta provojnë. Ndoshta unë flas për disa vende që me të vërtetë ju mendoni që është një cikël, pra do të provojnë kurriz dhe do kthehen prapë siç e provoi punonjësi juaj. Nuk flas për të kualifikuar. Fishmëria shumë e ulët. Kush është i kualifikuar? Fishmëria është e ulët. Një mjek, një doktor që shkon për pretendim është diçka tjetër. Unë flas për atë pjesë e cila është maksimumi mund të bëj kamarier, një punonjës në një ndërmarrje nëse ka fatin. Ju them një rast aktual. E di çfarë më thon punonjësit italianë mua? Që i kemi punësuar edhe në Itali apo jo? Që biznesi yt në italisht, po të duroj 100 vjet, sepse me qenë se unë jam punë tek ju, unë kam për të paguar atë taksën e shtëpisë për 20 vite që është gjysa rrogës, dhe unë shqyrë që unë punoj tek ju, që mbaj familjen, paguaj, ka një fjalë. Ka dhe i punojës tek ju që thot njëjtën fjali? Jo, ma përgjithsisht... Është kjo lloj perceptimi për sipërmarrësi siç është në Itali? Përgjithsisht ka një frymë të mirë. Unë do thoja që ka frymë të mirë. Absolutisht, edhe këtu. Kjo është marrëdhënie pastaj, kuptohet se ku ndihet mirë. Timi pak në ndërmarrjet industriale në Shqipëri punohet në kushte si në zyrë, si në këtu, në ku i flas, ku jemi ne. Jo në shi, në ftoftë, në kushtet këqija, jashtë sigurisë, në ndërmarrje industriale, në qimet e lartësi, në tetor, me transport falas, në një komunitet, ambient që ke përdhën eksperienca, ke përdhën, është edhe diçka sociale kjo. Pse ju duket se u e bëni shumë të bukur realitet, ndërkohë që qytetarët ankojnë që kushtet nuk janë të mira, pagat të ulta. Jo, të gjitha ndërmarrjet flamurit është kompetitive. Nuk mund t'i përgjithësojmë gjitha, por këtu ka prap vend për kritika. Prandaj unë thash që kritika që do të bëjnë vetë sipërmarrësit të pretendojnë ta ngrenë pak stekën. Dhe duke ngretur pretendimet, sepse ne kemi sipërmarrjen në Shqipëri në eksportuesit e veshjeve dhe të këpucëve, ka rënë viktim pak edhe abuzimit të partnerëve jo serios. Çfarë them me këtë? Para ca vitesh, kryeministri tha, hajde në Shqipëri se s'ka sindikata. Për një sipërmarrës, kjo do thotë t'i bëj gropën vetës, të vi Shqipëri ku s'ka sindikata. Çfarë do thotë kjo? Përfitoj, të shfrytëzoj. Hajde të bëj një investim tuaj për 20-30 vite. Vi një vend që nuk ka rregulla loje, s'ka sindikata, sot ka taksat durta, ka taksat, nuk ka besim, nuk ka klim biznes, nuk ka ligje, nuk ka shtet. E kupton? Bësh autogol, hajde se s'ka sindikata. Sindikata vetëm dëm nuk e bën industrisë sindikatët. Klodian? Nëse nuk është kështu në Itali. Sindikatat thuhet në Itali që po e shkatrojnë Italinë, e tregun e punës. Kanë thënë që shtojnë gjithmonë kështu. Fjati shkon te sjarmik sindikatat. Në fakt italianë thënë që po e morë një njeri në punë, një punonjës në punë është ma parë ndahesh me grunë se sa heq punojësi nga puna. Ka ndryshuar edhe kohët e fundit ligji ka ndryshuar. Ndarja me gruan apo?
Kështu është bërë sindikata atje. Ndaj ndoshta edhe kryeministri, prandaj e ka thënë në Itali, sa nuk e ka thënë në një vend tjetër këtë shprehje. Po në Itali, të heqësh një punojës nga puna, flamur se edhe ti e njeh tregun italian edhe unë e njeh tregun italian. Unë e di shumë mirë. Heqësh një punojës nga puna dhe shife se çka ke për. Absolutisht, ke të paguash atë kostot që ke paguar. Ka kostot jashtëzakonshme. Absolutisht. Parsyshme. Por kjo është arsyeja që ne sot nuk kemi punojës dhe themi që nuk mund të rrisim pagat. Po na shkojnë në Itali, po na ikin në vende tjera. Jo, nuk ikin të vitet e fundit, nuk ikin në Itali. Sepse nuk mendoj që është fyese për vendin tonë, që të thuash jemi një vend pa rregulla. Sepse sindikata është punojësi. Por me sa kuptoj unë. Edhe sindikata është organizimi, siç organizohet sindikata, tu do organizohet sipërmarrja, që thatë ju, që mos kërkojnë ndihmë. Vitën para në Angli. Mos kërkojnë ndihmë si është sindikata. Si ishte fyes. Pra, po siç organizohet punojësit, organizohen Sipërmarrësit me dhoma që nuk funksionojnë. Bravo. Ti ngritë një temë shumë bukur parë dhe sapo e the tani. Është trepolare kjo punë. Ky është problemi i Shqipërisë. Atëherë, unë kam thënë përsëri disa herë tjera. Klodian ja hoqë më janë që të drejtë fjalës. Do të lë pastaj nga koha ime Klodian. Unë bani më shumë kohë sot. Por unë du t'jap një model ose një eksperiencë që e kam dëgjuar nga një plak 83 vjeç në Francë, që mbahej si babaj i krijimit të kësaj shoqatës të fermerëve, të industrialistëve bujqësore etj. Tha, deri në fillimin e viteve 60, bujqësia franceze ishte një bujqësi hajde, ecte. Në fillimin e viteve 60, një ministër mendjendritur tha, bujqësiet, tha, unë nuk pres më asnjë fermer, sa do i mall qoftë ai, asnjë industrialist në mënyrë individuale. Ju do shkoni, do grupoheni në shoqatën tuaj dhe doli një ligj që quhet ligji i kuotizacionit të vullnetar të detyruar, CVO. Çfarë do të thotë ky lloj ligjit? Që çdo subjekt, çdo biznes është i detyruar të jetë pjesëtar i një shoqatet me ligj. Është i detyruar të paguajë një kuotizacion që e vendos vetë shoqata, dhe nëse ai nuk e paguan, shteti ja merr si taks parafiskale dhe ja kalon përsëri shoqatës për të fuqizuar, le të themi për të. Klodian, kjo bëhet për të fuqizuar shoqatat, që shoqatat të bërë vendimarrës, të jenë vendimarrës. Dhe në Ministrinë e Bujqësisë franceze, departamenti juridik kishte 4-5 veta, miku im. I thashëm, po si ka mundësi? Me 4-5 veta ju zgjidhni gjithë problemet e legjislacionit? Ai më tha flamur këtë. Ne tha vendimet dhe politikat për zhvillimin e bujqësisë na vinë drejt për drejt nga shoqata. Shteti kishte vetëm një rol moderatorit, vendimarrjen e bënin vetë shoqatat, kryesitë e tyre, dhe këto vetëm shifnin përputhshmërinë me legjislacionin evropian. Por, kjo ndodhte sepse çdo operator pagunte 0.1 apo 0.01% të gjiros, ishte detyruar ta pagunte aty. Pra që thatë bashkimi shoqatave Si roli i dhomave të tregtisë në Shqipëri? Ja që duhet grupimi i njerëzve. Roli i dhomave të tregtisë. Prandaj po them që duket si është çështje shumë e rëndësishme. Duket si është e qëllimshme kjo që nuk ka bashkim. Nuk ka sindikata, nuk ka dhe qeveri. Luajmë pa arbitër. Është një stadium që s'ka arbitër, hajde të shohim ndeshje. Kush fiton fiton. Është pa dije. Nuk është pa dije, jo. Sindikatat janë një gjë dhe shoqatat janë një gjë tjetër. Po asnjëra qeveri se ka zgjidhur këtë problem. As qeveria mbet qeveria tjetër. Po vendosi kryeministri sot, nesër mëngjes gjithë shkojmë paguajmë kotën, nëse do. Flamur, di raste sa dush, di vendimarrje politike, ja është marrë vendimin qeveri për diçka dhe nuk është zbatuar. Është marrë vendim, ka dalë kryeministri e ministri e kryetari i parlamentit një muaj duke publikuar paketën e bujqësisë dhe teknicien poshtë nuk e zbatuan. Ban e ke paguar ban se shkojë te dhomat. Bëhet dogan edhe pa pagesën antarësisë nuk bëni dogan. Është shumë e thjeshtë. E ke pjesë falë, po vim mesazhe nga qytetarët. Thonë, unë kam punuar thotë soldator për kaq vite në Tiranë te firma serioze, nuk kam marrë më shumë se 450.000 lekë të vjetra në muaj, po si mund të mbaj unë këtë familjen dhe kam përfunduar më kesën kohën e komunizmit. Pavarësisht se jam në punë, marrë këtë mirë ose rrogë mesatare. Ekziston në Shqipëri, rroga mesatare është 419 euro bruto. Me thënë, për te informalitetit që një pjesë e rrogave nuk deklarohen realisht. Me thënë, është fakt ky që paguhet shumë pak në Shqipëri.
Problemi nuk është vetëm te pagesa, problemi është te produktiviteti. Kosto për njësi e produktit në Shqipëri del shumë e lartë se sa del në Bullgari. Me thënë Shqipëria, le të themi, nuk ka punëtor të specializuar. Me thënë, nuk duhet parë vetëm nga këndi që sipërmarrësit shfrytëzojnë në maksimum. Ka dhe, do me thënë, ka plot sipërmarrës, ndoshta mund të jenë shumë të mëdhenj në numër, që shfrytëzojnë në maksimum punëtor. Po ka dhe nga ata sipërmarrës që kanë të pamundur të çojnë rrogat, sepse le të themi që kushtet e tregut, Shqipëria nuk është shumë kompetitive, apo le të themi e bëjnë të vështirë konkurrencën. Konkretisht, pse duhet që ne të importojmë qumshi, që në momentit e përcaktimit të ndryshimit të TVSH-s dhe skemës mbështetjes tek sektori blegtorisë, që në ato moment ne kemi rritur me 18.000 tonë, mos gabohem, importet e qumshit. Nga një anë, në vend që t'i ndihmonin këta, le të themi, këta sipërmarrës, neve i luftuam. Përmendje me të drejtë Albani shoqatat e sipërmarrës apo shoqatat e prodhuesve. Në Uganda është një vend shumë ka qenë një vend shumë i varfër dhe që nga termi, do me thënë, mund të shikojmë një vend afrikan, do me thënë, shumë i Akoma afrikan betet, po. Si janë zhvilluar, në sektorin blegtoral janë shumë të zhvilluar, për arsye sepse shkoi një institucion ndërkombëtar, financoi dhe krijoi shoqatat e prodhuesve. Që nga pjesa më banale, dikush që kishte 1 lop, 2 lop, 3 lop, për një muaj ju tha doa blej unë të gjithë qumshin, ju nuk doa shisni më baxhove apo fabrikave përpunuese. Që në ato moment rriti me dyfishoi çmimet e shitjes tek fabrikat përpunuese. Dhe ata me kalimin e kohës, jo vetëm që dyfishuan të ardhurat, krijuan shoqatat e tyre, krijuan fabrikat e tyre përpunuese. Dhe me Albanin, që është nevojshme krijimi shoqatave përpunuese. Fuqizimi. Dhomat e tregtisë Dhomat e tregtisë në Shqipëri, do me thëmë, fakti është që nuk funksionojnë. Por që në qoftë se do flasësh me ata të dhomave tregtisë, tonë me të drejtë. Neve, shpeshherë qeveria na merr, na kërkon opinione. Japim sugjerimet tona, po kur vjen fundi, asnjëherë nuk merret në konsiderat. Me thënë duhet parë dhe ky raporti që shtau që tha në Francë. Në Francë dhomat, shoqatat japin disa sugjerime dhe ata i marrin konsiderat, apo le të themi përpunojnë ato të dhëna. Në Shqipëri do të krejt e kundërta, që sugjerimet e dhëna nga biznesi apo nga dhomat e tregtisë nuk merren konsiderat asnjëherë nga qeveria. Dhe pastaj dikush është problemi për ta thënë shkurt, tek ne nuk kemi, le të themi, nuk kemi politikë bërës. Nëse administrata shqiptare ka një nivel relativisht shumë të ullët. Edhe ata persona që kanë një eksperiencë shumë të gjatë në administratë publike në disa raste, edhe pse kanë një urit apo e kanë know-how, nuk e vënë në funksion sepse kanë frikë nga prorët e tyre. Le të themi politikat nuk bëhen me lapse me letër që të bëjnë një analizë. Ti do ishe prapë kundër dyfishimit pagës të rast në administratën shtetërore. Mund të diskutojmë, do me thënë me ditë të tëra apo me muaj të tëra, apo nuk rritet asnjë rroga me vendim shtetëror, me do me thënë politikisht. Rritet me e përcakton tregu pagën. E di si mund të rritet, po, nëse shteti del një, do me thënë del vërtet një politikë bërës me kështu me peshë i hajrit dhe të thotë që nga nesër unë do përgjysmoj administratën publike, sepse kemi pafund, le të themi, persona që nuk bëjnë asnjë punë. Marrin thjesht rrogë. Rastin konkret po flitet së fundmi për OFL-n. Ne jemi ndër vendet me numrin më të lartë të policëve në raport me popullsinë në Europë. Atëherë hajde ti përgjysmojmë se krimi vazhdon, do me thënë lullzon, nuk është se reduktuar krimi. Rritje pagën punonjësve të policisë. Përgjysmojmë. Rritje pagës do të thotë përgjysmim pune. Unë do të thoja këtë. Jo më rritje pagë në kuptonin e produktiviteti. Kur të ndodhesh përsëri në ndonjë studio me ato politikan apo ekspert që thonë, se unë ju ndoqa në njërën për këtyre studio, po, thojnë i kështu, na kanë thënë ato biznesmen, na kanë thënë në emision. Merrin një vendim që të dyfishojnë çmimet e shitjes tonë dhe ne do marrim vendim që të trefishojnë pagat. Pra, ato të marrin vendim që ne na dyfishohet çmimi i shitjes. Po, dhe ne do të trefishojmë pagat. Dhe ne do t'i trefishojmë pagat. Po është e pamundur thonë se s'do bëjnë një produkte. Po ta bëjmë vendimin që unë ta dyfishoj çmimin e shitjes. Ta bëjmë me vendim edhe shitjen. Po ta bëjmë me vendim edhe shitjen. Ti tregu i centralizuar, pa si njëri. Ta bëjmë me vendim që unë në vend që ta shes 1 euro për njësi, ta shes 2 euro për njësi, do t'ja trefishojmë pagat punëtorëve. Është mëkat që ti luhet me populizëm akoma mbas kaq kohësh. E quajmë populizëm këtë. Është populizëm sepse po pse s'merr vendim me dyfishuar çmimin e shitjes? Po merr ka vendim me dyfishuar koston. Pse idhet në 3. Po të marrë vendim, më fal një sekond, po të marrë vendim të më marri vendim edhe për me më dyfishuar çmimin e kripës, të më marri vendim edhe për me më dyfishuar çmimin e ujit, gjitha. Ajo që është shqetësuese është që përgjithësi njerëzit i kuptojnë këto që janë populizma. Ai që e ndjek një X parti që jetë populizma të tilla, le të themi, nuk ka nevojë as për këtë lloj dogme sepse ai do e ndjekë gjithsesi, po njerëzit e tjerë që janë neutral kuptojnë që kjo është thjesht një lloj karremi i lehtë për të kaluar lumin. Pse nuk diskutohen
politika të caktuara, pse nuk bëhen programe të caktuara mi sektor të caktuar, gati po anashkalojnë programe, pse nuk paraqiten programe alternativ, por thuhet vetëm do ul taksat, do rris rrogat. Po si ul taksat, ku do i marrë të ardhët, si rrit rrogat, ku do i marrë të ardhët. A ju thoni që është më e ndershme të thuhet që unë do të rris investimin e produktivitetit të trajnimit? Ne duhet tim si mund të bëjmë më shumë turizëm, si mund të eksportojmë më shumë, se pastaj tjerat e tjera vinë vetë, nuk ka nevojë. Por qofse do ju suportojmë formimin e vazhduar të punonjësve. Qofse ne do prodhojmë po 11 miliard euro GDP-n, le themi ky kazan është, nuk mund të dyfishosh gjërat e s'mund të ulësh taksa, se diku do sajohet. Mendoj që varet nga menaxhimi, Një eksportues se menaxhimi bëhet korrekt. Kjo është, po pastaj është tjetër historia ajo pjesa. Pra të menaxhim luftohet besoj. Shiko, pra të vende pune që kanë administratë shtetërore, ne komunikojmë me administratën shtetërore. Ne dim se sipas menimit në 5 punësuar në administratë shtetërore, vetëm njëri është. Dhe ai që është mbi 40 vjeç. Po është politike, prandaj. Që s'mbajnë teknicienët, largojnë nga puna me partinë, po dila dalin te shteti. Pra, ajo që nuk po flasim, pra nuk i intereson kujt, nga dhe nga ne, se si i menaxhon qeveria buxhetin, por na intereson tani që të rrisi pak. Po them këtë, ajo që po them është kjo që qofse ti vetet e ato që janë në limitin e graminës, që janë duke falimentuar apo jo, dhe i thua, unë do të vi të ul taksat, patjetër që ai thotë rrofsh, sepse ndoshta do shtyhet me ca muaj, po ai do shtyhet vetëm ca muaj. Qofse vetet e biznesmenët e mesëm, ndoshta edhe të mëdhenj, jo ata që janë bërë të mëdhenj nëpërmjet tenderave, po ka disa të mëdhenj që janë bërë ndoshta edhe me punën e tyre. Ata nuk kanë nevojë që ti thua që po tulun këtë taksën ç'do bëhet. Ai ka mendimin, ta them me një mendim se dëgjova shumë. Po çfarë folim ne tani? Dakor, pra, unë dua të them atë që do të them. Tash, mendimi im është që ne duhet të diskutojmë dhe të bëjmë më shumë biznes. Jo të ulin taksat, edhe tjetë kryefjala e ulis taksas, jo të dyfishojmë rrogat, sepse këto janë populizma kur në mes nuk diskutohet se si do bëhet. Janë ekstreme, këto janë ekstreme. Do vazhdojnë të bëni vetë, nuk ka rëndësi. Po se si bëhet nuk e di, do e gjejmë diku. Diku nuk e di, asnjëri nuk tregon se ku do gjenden këto fonde për të ulur taksat, kur i ul taksat ku do gjenden fondet për të investuar dhe kur rriten rrogat ku do gjenden këto fonde. Asnjëri nuk diskutohet si mund bëhet më shumë biznes. Kjo është tema që unë dua të dëgjoj. Kjo është tema që do bëjmë javën tjetër, se na erdhi fundi i emisionit. Okej, nuk e di, do bëj javën tjetër, po falenderoj të katërve që ishin në studio dhe është një temë që nuk mbaron dot. Pra çfarë prodhohet në Shqipëri dhe si mund të rritet prodhimi. Por një gjë mund ta themi, në vitin e kaluar në Shqipëri janë importuar 250 milionë euro makina nga shtetet e tjera europiane, kryesisht nga Gjermania. Natë mirë.